Ndërkohë, përveç vajzave të biznesmenve, fatkesisht kemi pasur edhe raste të fëmijëve të ca personave jo fort. Të përshtatshëm gjithë, le ta fillojmë më një herë me Gjiro Kastrën dhe me zonjën Malo. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, zonja Malo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Kënaqësi që ju kemi. Kënaqësi është jemi. Tani ne e marrim mend që ju jeni në fushatë sipër, keni një agjendë shumë të ngjeshur me lëvizje, takime, si të gjithë kolegët tuaj. Si po shkon deri tani fushata deri në këtë moment? Mirë, shumë mirë. Për mua në fakt është vazhdimi i një mandati që un kam nisur, pra kam 2 vjet që jam deputete në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Dhe këtë herë rikandidoj, po në qarkun tim. Jemi shumë të kënaqur sepse njerëzit në fakt janë shumë të kënaqur edhe nga ne. Dhe na falenderojnë për aq sa kemi bërë në kaq pak kohë. Dhe jemi derë më derë, jo që që në periudhën para fushatës, por që në ditën e parë që ne kemi filluar këtë mandat. E kuptoj, megjithatë, një pjesë e deputetëve të rinj të këtij parlamenti dhe sidomos kjo legjislaturë, le të themi, nuk është ndër më të shkëlqyerat që ka pasur historia politike e Shqipërisë, për të mos thënë atë që mendohet realisht. Megjithatë, ju si e keni kultivuar marrëdhënien me votuesit tuaj dhe çfarë ndryshimi ka kësaj radhe zonja Malo, ku sigurisht pozicioni juaj për një qark të vogël si ai Gjiro Kastrës e bën të domosdoshëm votimin direkt një numri të caktuar dhe sfidimit të Hersit? Ky vlerësimi të shkëlqyer, të pashkëlqyer, është relativ, varet. Jo, është objektiv, edhe për cilësinë e ligjeve, edhe për cilësinë e emrave.